aty është blokada. Një vardore edhe një koncesion ishte, është bërë Serbisë, atërse ma herët ka qenë ideja që të arjet, në më thënë, njohja e ndërsjell, si ide. Tash është, me që presidenti i Serbisë është anku se në këtë moment përshka kushtetutës nuk mundet me njoftë Kosovën, po de facto, do më thënë, nuk mundet me hekë prej kushtetutës vetë, se është pjesë, po faktikisht me leju që të arplasot edhe në kombet e bashkume dhe kështu të plëtsot. Kjo është figura e madhe që është dash të zidhet, pasaj ato jenë vetëm si pasoja edhe në pjesë të, do më thënë, nëse ekziston kjo vullnet edhe nga ana e Serbisë që të implementon të implementohen të gjitha marrëveshjet, kurse nga ana e Kosovës është kërku, po kështu, me ngulm nga Serbia që të krijohet asociacioni i komunave serbe. Është folur shumë gjatë gjithë kësaj kohe, zoti Maliqi, për mbajtjen e dy standardeve sa i takon Bashkimit Evropian në këtë mos marrëveshjen Kosovë-Serbi, se është sankcionuar dhe ka pasur më shumë vërejtje ndaj qeverisë Kosovës dhe më pak ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić. Mirpo me tërheqjen që bëri zoti Kurti me këtë hap pas që po diskutonim, siç ishte tërheqja 25% e efektivëve të policisë, duket se pati edhe një kundër reagim apo një mas që ju dha Serbisë, siç ishin sankcionet ndaj shefit inteligjencë serbe Aleksandar Vulin. Ishte kjo për të një mesazh i qartë i dhënë Serbisë se jeni edhe ju gjatë gjithë kohës nën monitorim, nën vëzhgim dhe se do duhet të zbatoni ashtu si Serbia kushtet që ju vendosim ne? Po, sigurisht, thellë te Bashkia ndërkombëtare është e qartë se edhe Serbia është shkaktare e krizës. Edhe sigurisht se i llogaritë. Mirë, po s'ka qenë shumë e artikuluar. Llogaritë edhe në minuset e saj të madhe dhe që i ka tërhek, ka urdhru, ka detyru ata serbët në veri që të rishën dhe nga të gjitha institucionet, ato nuk e ka bo, do më thënë, qeveria e Kosovës. Ata, edhe në bojkoti i zgjedhjeve, po ashtu ka qenë i koordinum mes Beogradit dhe forcave aty, listë serbe që kontrollon atë terrenin. Do të thonë, mirë po, në këtë pikturën pak ma gjanë, nëse shikohet ma gjanë mas luftës në shpërshtimin luftës në Ukrajinë dhe të... Agresionit të Rusë në Ukrajinë. Agresionit Rusë për pushtimi i një pjesët madhe të Ukrajinës. Do thonë, në Balkanin, ose Balkani Perëndimor ka mbetë si një zonë ku edhe Bashkimi Evropian edhe Shtetet e Bashkuara kanë dashur ta paqetojnë, ta krijojnë një zonë të dhe është insistuar të insistuar, ka qenë insistimi edhe më herët edhe me administratën e mërshme të Shtetet e Bashkuara, ndoshta jo me koordinuar plotësisht. Ndoshta jo në këto nivele që është aktualisht. Po, ka qenë se duhet të arrijet një përparim në këtë të normalizohen plotësisht raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Është Chelsea asociacioni, zoti Maliqi, e vetëm ja pikë që do të siguron të këto paqe?